Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët në video re. Sot do luajmë lojën Bia Lucky Block e kom pa që shqipe që e keni për pëlqy këtë lojë. Kështu që mendova me vazhdu. Hajde me pa shqipe e mora qëto Lucky Blockin këtu Divine dhe e bona pak speedin upgrade. Hajde e ta shohim ja mund e bëjmë rebirth. I kena 45 trilion, na duhen 25. E bam rebirth. Bam shqipe rebirthin. Tash me ba dhe pak speedin edhe shkojmë ta shohim ku mina me mri. Hajde, hajde, hajde. Ta shohim ja mund e a mund e kalojmë këto. E kalum shpe, oh, edhe atë e kalum. S'kena mujt me mri as të, as qa s'kena mujt me kalu. Hajde ta shohim çfarë na bjen prej këtij. Po të hotspot eternal shpe. Se di është i fort ki. Hotspot, prot, hotspot. Po të hotspot shpe po thot. Hajde me ba upgrade ta shohim sa mujna me ba. 17 bilion për sekund. Hajde shpe me shku prap me pa çfarë mujna me marr. S'mujna me ba upgrade këta. Një kuadrilion për me ba rebirth. Ah. Hajde. Prap po të spot. Hajde se e marrë mi s'ka lidhje shpe. E mos na kit me po të spot. Hotspot, Hek mi qëta. prot, hotspot. Edhe e bën level edhe këta. E bam edhe këto level, hajde me shku prap ta shohmi. Çfarë mujna me ba? Hajde, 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 hajde. Inshallah na bëjnë këtë shqipe na një ma i fort. Hajde. Po të të spoti prapë ma shqipe me Candy Mutation. Pësoj se është ma i fort ki. Po, oj, këtë po të spoti janë të na ra. Prot, hotspot. Me ba shpe edhe qëto level se është special se pas na pa. Është shumë i fort edhe ki. Ta bëj edhe pak që të bonekën shqipe. Edhe shkojmë prapë shpe me pa çfarë mëna me marrë. Hajde, hajde, hajde. Prapë të ki, ta shohmi tash çfarë mëna me marrë. Hajde, mos me na ra shpe prapë po të spoti. Aaaa. Ja, ve shqipes. Na një ma i fort do të me na ra ose s- Hotspot, prot, hotspot. Hajde me shku prapë shpe. O, këto specialin bëj pasmi. Ku me vënu qëto? Pa në bes prap. Hajde shpe shkojmë ta shohmi tash. Çfarë mujna me ba këtu? Hajde. Hajde, hajde, hajde. O, oj, prap po të spot. Hajde se po ja. Se ti kojla që qëta shpe du të me ba. Prit, e ik një qëta Mateo. Edhe të bëjmë qëta. Se i fort është shpe edhe ki sa bon tash. 65 bilion shpe. Hajde edhe qëta pak. Tash jena ma shumë fort, hajde me shku me pa tash am ku mujna me shku. Sa është kjo për me ba upgrade 100 trilion, shumë ka bo shtrenjtë shpe. Këtu s'është na ra kur gja e mirë shpe këtu. Nëse doni shpe me shku te ajo baza e fondit atje, mos harroni me ba like, subscribe, ta leni një koment shpe. A, i hupa prap. Apo të spoti ma i fort i konka. Si dhe. Shumë i dobt i shaj tjetri shpe. Hajde me shku edhe nërë. Edhe mos harroni shpe me pa videon deri në fund, se është shumë video interesant. Hajde me pa tash çfarë ka me na ra. Prap po të spoti. Cili është ma i miri këtu? Pas ka më të mirëve. Hotspot, hotspot, prot, hotspot. Me ba pak upgrade. Këtë bazën. Prit. Hajde ku me vënu këta se tash. Me i nalt shpe. Se kena vend plot nalt. Ta bëj pak level. E morëm një prej rot. 700 mijë për sekund. Hajde. Legendar. Ah, sa i po. Shumë i top që. Po e lajmë që ato. Se s'na duhet ashtu ashtu, po kena vend plot shpe. Kështu që hajde shkojmë ta shohim ja ka me na ra nëse ma i mirë këtu. Hajde, hajde, hajde. Hajde. O, çfarë është ky? O, ma i fortë se ai shpe. Se po të spoti është. Crocodilitos dicen Ta shohim sa. kaboom. Los Sa ka me crocodilitos na ba. dicen kaboom. Los crocodilitos dicen Hajde. kaboom. Sa u ba bë ki? 12 trilion. 12 bilion, se tash trilion. Hajde shpe me shku me pa çfarë mujna me marr. Hajde. Hajde këtë rënd shpe mos kena ma shumë fat ta shohim çfarë mujna me marr. Hajde. Prap po të spot shpe. Shumë po të spot ajna tu marri. Hajde. Shumë kena shpe s'janë të në duft. Hotspot, prot, hotspot. Hajde me i nalt. Me i vënu shpe qëto edhe me i ba upgrade. Hajde. Hajde shqipe. Me marr pak parët edhe me shku prap shpe ta shoh me mujna me marr. Hajde. Hajde, hajde, hajde. E bam shpe edhe pak speeda, mos besoj që mujna me ba. Me shku ka nga tjetër, jo shpe. Na duhet shumë ma shumë ki speedi. Hajde me pa çfarë ka me na ra këtu. Oh, na kanë ra do të. Ah, s'jam ma të fortë se ata. S'ka lidhje, plus shpe këto reputation s'jam ma të Dicen fortë. tra-la-la. S'ka Los lidhje shpe, i tralaleritos me dicen nalt edhe tra-la-la. i bëjmë level. Hajde. Hajde me ba level. Sa bën? Një 10 bilion shpe për sekund i bajnë te. Hajde shpe me shku. Hajde me pa çfarë ka me na ra tash. Qëto shpe s'janë të na u duf këto rewardsat që na jep loja. S'ka lidhje me i marrë edhe i shesmi se s'janë të na u duft. Hajde me pa çfarë është të na ra. Prap po të s'ka. Ah, oj. Shumë po të spota për naj. Hotspot, hotspot, prot, Hajde me ba edhe këto hotspot. level. Hajde, është paret. S'kena pare. Hajde. Hajde, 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 hajde. E bam upgrade, hajde me shku. S'muna me ba shpe speedin shumë është të nali pare, hajde. Hajde, hajde. Hajde, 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 hajde. Ata shohim çfarë ka me na ra shpe. O, pra, po të spot shpe, s'është në u dufti shpe. Hajde me marrë parat qëta. Edhe me shku prap shpe. Hajde, hajde, hajde. A, ta shohim çfarë ka me na ra shpe. Are mos më nara shpe për po të spot, ja. Mirë shpe ki candy është ma i mirë 105.000 për sekund. Nuk është shumë i keq. Prot, Me lanë kështu Hotspot, poshtë. prot, Edhe me ba hotspot. upgrade sa mujna me ba. Hajde, hajde, hajde. 26 bilion për sekund. Nuk është shumë i keq. Hajde me shku prapa mujna me ba qëto bazën pak. Kena ba ofër 4 kat, shpe nuk e di a mujna me ba me 4 kat. Hajde me shku prap shpe me pa çfarë mujna me marr. Hajde prap po të spot shpe. Dhe e mush na shpe bazën këtë po të spot. S'është në ra Prot, gjë tjetër. Hotspot, prot, Hajde hotspot. me vnu qëto. Se pas mujna qëto me vnu. A qëto. Edhe një e patëm prit. A qëto. I vuna brainrotat më të mirë shpe. Mu i kam i vnu me atë me një klik shpe aty të backpack-i të ajo ku ma në brainrotat. U me ba qëton se edhe qki i fort shpe kanë. 63 bilion na i bon për sekund. Ku është kënë indeks se di shpe? A që? Ka në shumë ma i fort shpe se ki bone ka shpe kanë. S'po kena pare me ba ma shumë level këta. Na du 24 trilion. Hajde me ba edhe nëherë. U, 79 bilion për sekund na i bon shpe. A kena këtu pa me ba në një upgrade. Qëto me ba pak shpe. A kena nalt në brainrot. Këto dop që. Prit me marrë qëto po të spotin. Me vënua në vend qëti tetët e sahurit, se është ma i fort, shpe kur e bëjmë upgrade këtë. Po të spoti është ma i fort. Që të bëjmë upgrade. Me marrë dhe pak pare me bë upgrade. Hajde. Na bën 4.6 milion, bilion. Shqipe me kaq du me përfundu. Nëse doni më shumë video me loja me brainrot, mos harroni me bë like, subscribe, ta lëni një koment. Shihemi në video të radhës, ju rujt Zoti, bye bye.